Shqipëria u përball me çështje të rëndësishme të drejtave të njeriut si pavarësia e gjyqësorit, kufizimet e shprehjes së lirë, korrupsioni i përhapur në të gjitha degët e qeverisë dhe institucionet. Në këtë përfundim arrin raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit mbi të drejtat e njeriut gjatë vitit 2020, i prezantuar nga sekretari amerikan i Shtetit Antony Blinken. Mos ndëshkimi sipas raportit të Dash mbetet një problem serioz. Ndjekja penale dhe veçanërisht dënimi i zyrtarëve që kryen abuzime ishin sporadike dhe jo të vazhdueshme. Zyrtar, politikan, gjyqtar dhe persona me interesa të fuqishme biznesi shpesh ishin në gjendje të shmangeshin ndjekjes penale. Raporti përmend ngjarjen e 8 dhjetorit në Tiranë kur policia e shtetit vrau me armë zjarri një person i cili ishte në shkelje të orës policore për COVID-19. Mos ndëshkimi për veprimet e jashtëligjshme të policisë, thuhet në raport, mbetet një problem. Megjithse qeveria bëri përpjekje më të mëdha për ta trajtuar atë, duke shtuar përdorimin e kamerave për të dokumentuar dhe ndjekur penalisht sjelljen e jashtëligjshme të policisë. Sipas Departamentit Amerikan të Shtetit, korrupsioni i përhapur dhe burimet e kufizuara ndonjëherë e penguan gjyqësorin të funksiononte në mënyrë të pavarur dhe efikase. Dash shton më tej se gjatë vitit 2020 pati njoftime se qeveria, bizneset dhe grupet kriminale u përpoqën të ndikonin tek media në mënyrë të papërshtatshme. Pati përpjekje për të ushtruar presion të drejtpërdrejt dhe të tërthort politik dhe ekonomik mbi mediat, përfshirë kërcënime dhe dhunde e gazetarve që u përpoqën të hetonin krimin dhe korrupsionin. Pronarët e bizneseve përdorën lirish mediat e tyre për të fituar favore dhe për të promovuar interesat e tyre tek partitë politike. Raporti pohon gjithashtu se korrupsioni ishte i përhapur në të gjitha degët e qeverisjes dhe zyrtarët shpesh përfshiheshin në praktika korruptive pa u ndëshkuar. Shembull për këtë përmendet një kryetar bashkie në vitin 2019, i dënuar më parë për trafik droge.